Partnerët Shqipëri hap thirrjen për pjesëmarrje në Akademinë e OJF-ve 2017. Inkurajojmë të aplikojnë drejtues të OJF-ve që synojnë rritjen e aftësive dhe zhvillimin e tyre profesional për të ndërtuar organizata efektive në shërbim të publikut dhe grupeve të interesit. Procesi aplikimit është i hapur për të gjithë kandidatët e interesuar. Afati i fundit për dorëzimin e formularit të aplikimit është data 3 shkurt 2017. Vizitoni faqen tonë të internetit partnersalbania.org ose na kontaktoni. Ju mirpresim.